Hej, përshëndetje të gjithve, unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot kam vendosur t'ju sjell recetën e sheqerpares tradicionale asaj Dibrane me vetëm 3 përbërës. Përbërësi i parë i sheqerpares është gjalpi, duhet gjalpi shkrir apo i tretur. Kjo i jep atë aromën karakteristike sheqerpares. Është nëse gjeni gjalp fshati, por nëse nuk gjeni gjalp fshati, duhet që ta shkrini gjalpin, derisa kthillohet siç bëhet ky dhe në fund bien ato pjesëzat kafe, të cilat unë kam kulluar me një rrjet dhe do e lëm të ftohet në temperaturë ambienti, prandaj unë e kam përgatitur të parin. Do të përgatisim shërbetin, unë shërbetin e përgatis që në fillim, sepse ja shtoj të vakët, sepse nëse shton të nxehtë, mua më duket sikur sheqerpara bëhet si hallë. Ktu kemi 600 gram sheqer. Ashtu dua t'ju kujtoj, nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles, kështu njoftoheni sa herë postoj një recetë të re. Tani do të shtojmë 500 ml ujë. Ka raste kur i shtoj edhe pak karafil, pak kanell, po kësaj herë nuk do i shtoj asgjë, do e lë thjesht kështu siç është. Shërbeti do i shtojmë edhe pak limon. Do të shtojmë një ose dy lugë gjethe lëng limoni dhe tani do e kalojmë në vlim. Do e lëm në vlim 7-10 minuta pasi merr val. Tani shërbeti ka marr val, do e lëm kështu në vlim për 7-10 minuta, do e fikim nxehtësinë dhe do e lëm të ftohet. Vazhdojmë me pjesën tjetër të recetës. Kret shumë i rëndësishëm i sheqerpares, e cila ka vetëm 3 përbërës në brumë, është masat e sakta dhe zbatimi i procedurës, kështu do të kënaqeni me rezultatin gjithmonë. Receta që bëj unë bëhet shumë me shkrifët, e ëmbël sa duhet dhe shumë e shijshme. Na duhen 4 të verdha veze, një veze plot, dihet që e mira është që vezet të jenë fshati, por edhe nëse nuk gjeni fshati, me vezë marketi do të bëhet. Të rrajnë vizet sa bëhet një masë homogene. Do të shtojmë 500 gram gjalpi shkyr, ka shumë rëndësi që tjetë në temperaturë ambienti, pra i ftohur në temperaturën e domës, por do tjetë akoma i lëngshëm. Vazhdojmë të përzim gjalpin me vizet. Ka një aromë fantastike të gjalpi. Këtu kemi mjellin, kam 600 gram mjell, gjithsesi deri në fund do e shohim, mund të duhet ndonjë dorë më shumë. Mjellin do e shtojmë nga pak duke e situr. Tani po shtoj dhe pjesën e fundit nga mjelli. Të dhe në të punaj me duar. Toj vetëm një dorë me miel nga 600 gram që shtuam. Dhe punojmë pak brumin. Dhe ky është brumi. Sekret shumë i rëndësishëm për sheqerparen është pushimi i brumit. Pasi e kemi përgatitur, brumin do e lëm të pushoj 20 minuta, kështu përbërësit lidhen më mirë me njëri tjetrin. Sheqerparja ka pushuar dhe desha të theksoj diçka, nëse sheqerparja ju merë më shumë se 600 gram miell, do thotë që gjalpin nuk e keni pasur tamam në temperaturë ambienti, ka qenë pak i ngrohtë. Prandaj duhet të shihni gjalpin, nuk duhet i ngrohtë sepse merë më shumë miell. Fillojmë formojmë topthat e sheqerpares, nuk do i bëj shumë të mëdhaja. I ndajmë në topthat dhe do i vendosim në një tepsi mesatare. Tepsinë kam lyer me shumë pak gjalp. Ndërkohë jemi kujtuar të ndezim furrën në 190 gradë Celsius që të krijoj temperaturën e pjekjes. I kem formuar sheqerparet, nuk ka nevojë të ngjeshen. Do i vendosim sipër nga një copë kështu arr. Unë ja vendos thjesht për dekor,
Por mundet edhe të mos i vendosni. I kam lënë larg nga njëra tjetra sepse kur pishen hapen goxha. Tani do i vendosim të pishen në 190 gradë Celsius për 40-45 minuta, duke u kujdesur mos na digjen, por të mbajnë atë ngjyrën e bukur të artë në sipërfaqe. Që paret janë po thuaj se gati, kam dhe gati një orë në 190 gradë Celsius, por duha t'i japë shumë pak në gjyrë, shu që po i lë edhe pak me vetëm, sa parën edhe pak në gjyrë. Shqeqer paret sa po kanë dalë nga furra, kanë marrë këtë ngjyrën e bukur të ardhë. Do i lëm një 5 minuta sa të iki kjo vala e madhe dhe do i hedhim shërbetin. Tani do i hedhim shërbetin e vakët, thuaj se të ftohur. E kemi hedhur të gjithë sasinë e shërbetit, do e mbulojmë dhe do e lëmë kështu një natë apo për disa orë derisa të ftohen dhe të marrin të gjithë sasinë e shërbetit dhe i kemi gati. Ju bëftë mirë nëse i provoni dhe gëzuar bajramin.